Jonas, shkojmë te veçantia Jonas me gremë dhe pa gremë, s'ka veçanti hec, se janë sukrit me pa me gremë dhe janë me miliona fotografi. Mi, kjo është një arsye më shumë, po mendoj që i bën femrat që gjatë ditës të mos grimohen, me qëllim që në momentin kur aplikojnë grim pas një dite ose dy, duken shumë më mirë se ato që kanë aplikuar për gjatë dy ditëve të kaluara grim gjithë ditën deri në mbrëmje. Këtë mënyrë për to. Motivim, është. Mirë, një studim, përmendëm shumë studime, një studim tjetër do të përmendit tregon se gratë, kur përdorin kozmetik, ndryshojnë dukshëm për sortimin e të tjerëve ndaj tyre. Femrat me pak grem, thot, janë natyrë të rihetëse, pëlqyeshmëri dhe besueshmëri, këto i reflektojnë. Ndërsa, ana tjetër, kozmetika, thot, mund të ketë një kufi, thot ky studim, sepse kur eksperimenti është përsërit me pak ndryshim edhe oshtu grimi, fytyrat me shumë grim u vlerësuan si më pak të besueshme se sa fytyrat pas një lloj kozmetike. Do të po dalim te ajo që grimi i tepru mund të sjell jo besueshmëri tek njerëzit, reflektimi jo besueshmëri të mjaftueshme, jo seriozitet, jo seriozitet apo humb personalitetin është më shumë. Prej komenteve, po më duket të flas veçanë. Prej komenteve, çka unë inkomor prej shumicës njerëzve, njerëz që kom punu me ta shoqëri e gjona e tilla ose edhe familjar, kur do që kam pa Dianën pa grem, kanë thonë, wow, e me të po në rrugë dikush pa grem që shtu qaj thute, edhe unë e mbes, kur që unë, nështë tam një, nështë tam nuk një, s'këm që kam i thonë, edhe tash, e nëse të një, me thonë, krejt ndryshe po dokësh, tja e merë si kompliment, a e merë si diçka negative, edhe unë të një, e marë shumë normal, e së është ndryshe në drastek, jo, as për të keq, as për të mirë. Po, është e kuptueshme që grimi lun i rrotë rëndësishëm. Gjithë që të thotë, edhe në dikon në shtimin e bukurisë. Nuk mund të dukemi as njëherë si gjatë ditës edhe në ekran. Është shumë normale, mua më ka ndodhur që më kanë parë sepse e përmënda pak më herët edhe unë ditën nuk grimoha. Më të shumë të në rastave, Didiana, sepse jemi takuar shpesh ditën të djollëcat e Nagipi edhe Arta, dhe duat them që çdo gjë duhet të ketë atë vëndin e vetë, si që përmëndëm krejt, dita është ditë, ka njërës që e dojnë grimin e rëndë, nuk keqa ti bësh është dëshire tyre, dhe me thënë, ato i kanë marë parasysh gjitha, edhe shkatrimin e lëkurës. Ndoshta jo, ndoshta si ka më shkak më informime. Unë mendoj që janë vetëdijshme, shumica prej tyre që aplikimi i grimit për ditë nuk është i mirë. Megjithatë rrezikojnë e bëjnë sepse duan të ndihen mirë. Po, desha ta përfundoj fjalin, do më thënë që ka pas rase që më kanë thënë, si e fare si në televizor, e ka marrë shumë normale, sepse normalu nuk mund të jem si në ekran edhe gjatë ditës, është shumë normale edhe nuk, do më thënë, nuk e marrë si tragjike. Kjo i djenë që të ka kalu endë në obsesion, atë që përmendi Krenari? Ndoshta që kam përdorur shumë grim, mua edhe ka fillu të më bezdiset grime, do më thënë, kam filluar të lodhëm nga kjo gjë, sepse ka raste që unë jam, gjdo natë, do më thënë, duhet të grimohem, edhe normalja është gogjaj lodhshme, që ti gjdo natë, edhe pse ne zakonisht nuk e bëjmë vetë grimin, do më thënë, make-upin, i kemi ato vëndet e caktuara, do më thënë, i kemi grimerët, parukerët, salonet tona të bukurisë që shkojmë të regulohemi, por ka raste që ti duhesh edhe vetë. Pra, unë kam filluar pak të bezdisem nga kjo gjë ndoshta, edhe prandaj dua që ditën, sidomos të pushoj lëkura, të jem rehat, mos të kem, domethënë mos të filloj ti pastroj, domethënë të kap syt çerpikët, sepse gjatë ditës më ndodh kjo gjë. E di që jam pa grim edhe duke ndendur kështu pa dashit shkon dorë atë çerpikët. Edhe kur i ke të lym, normal që krit. Mirë, nëse ne për vetë grimuami në mëngjes, Keka, për dalim prej neve, një 20-30 tjera brenda ditës, qëfar më shumë kërkojnë? Varet është për shambull gjatë ditës, aso nuk kom del me pi kafe, nuk kom asun klijente, më arë mullu me bogrim profesional edhe me dalë me pi një kafe, nuk ka klienta. Me gjithatë për rase më të veçanta? Me gjithatë po, për rase më të veçanta, ditë lindje, festa, fitri, po. A hendje të ndryshme, që na i kemi shumë. Gjithëse, atë herë vinë, disa kanë qefë ma shumë, për atë arsye po vinë të une, kanë qefë diçka ma shumë... Sepse të thjeshtin, të letin, di me e bojnë edhe vetë. Bojnë vetë. Edhe zakonisht kërkesat jenë pak ma të shumë, ta edhe më thonë marën ka qefë mu dy.
andaj edhe ne si pas profesionit tem, i kisha sugjeru gjdo fez, gjdo ditlindje, gjdo shemull darsme, ahen familjar, let vin mu ly, gjese se pa ly më shkojnë. Duhet, normal, dhe me pas në dryshime. Ato mos me ditë dhe me u drejtu. Gjese se duhet, po marë, në duhet ndryshime pak ma të mdoja. Për këto evente duhet edhe neve, për shumull, për ekran, pa tjetër, që mund të grima, për shumull, unë sot kam një grim shumë të leqë, që kam kërkuar vetë dhe falenderoj shumë Albertën. Do më thënë, për emision editore, normal që grimi duhet pak më i lehtë, për mendimin tim. Pastaj, normal, kur dalim për një videoklip, ose për një prezentim televiziv që do prezentohesh me një këngë, varet edhe nga veshja që ke, nga garderoba, po ndoshta duhet pak më special. Diana, edhe ty të grimojnë, por set foto, si me i thonë, për sfilata, për paraqitjet e tua, ka ndonë të njëherë që ti kushtimisht, jo, mos me njo vetëm, por me të duk vetja krejt ndryshe, prej një grimi shumë tranë që ta kanë po, apliku? Po, është tira, tash janë pushim, po para pushimit kom pas një kur që kom punu shumë, edhe fotografimi i fundit ka qenë me veshje kineze, edhe Diana auto krejt si kineze. I kom pas dhe gjysën e vetë, mabë. Se di qush i kanë bo, qa kanë bo, mi që më konkret kinezit, dhe më thonë kret tjetër, as vetën se kam njohë. Edhe buzë i kanë gjuna të formën që me dalë buzë shumë të vogla, që shata e kanë stilin, edhe dhe me thonë njëmë befasu, po ka qenë interesant se grimera, unë e kom njohë të kom përnu edhe ma i rrët me ta, edhe më kërkaj që diri më fond, kur të përfundar, mas me po që është të bo. Pranova normalisht, edhe në fund kërë e kom po vetën ka qenë ndryshim jashtë zakonisht i madhë, po që mu më ka pëlqy se u kënë diqka ma ndryshe dhe e përjeton është avish një herë një, dhe të dohët shumë interesant, si për Halloween dy kur shkërlyve dhe bënë diqka ndryshe, aha. Unë kom qenë edhe bukur, po edhe krejt tjetër. Unë po ju falenderoj shumë që keni gjetë kome qenë sot bashkë me shikuesit e Radio Televizionit 21, ka që shi minutat e kësaj bisede. Ishte kënaqësi, faleminderit. Mëse nuk mrim të gjitha efektet anësore me përmend. Aman, mos përmend. Duhet edhe një emision tjetër. Pas disa muajve, faleminderit që na ndoqët në këtë pjesë të takimit.